Përfaqësues të portit të Durrësit kanë zhvilluar një vizitë pune në portin e Barit në Itali me qëllim intensifikimin e bashkëpunimit dhe fillimin e zbatimit të projektit Gaia. Ky projekt financohet nga Bashkimi Evropian dhe ka në thelb ndërtimin e platformës së përbashkët për shkëmbimin e informacionit mes të gjitha porteve të detit Adriatik. Përfaqësuesit e portit të Durrësit janë pritur në Bari nga sekretari i përgjithshëm i autoriteteve portuale dhe presidenti i autoritetit portual të Adriatikut Jugor. Përgjatë këtij takimi, u hartua marrëveshja për dorëzimin e platformës Gaia, nëpërmjet së cilës do të bëhet e mundur edhe rritja e kontrollit dhe sigurisë për udhëtarët, mjetet dhe mallrat. Kjo platformë u shërben më së shumti porteve të Durrësit dhe Barit, pasi shkëmbimet mes këtyre dy nyjeve të rëndësishme të transportit janë të konsiderueshme. Kjo marrëveshje pritet të nënshkruhet në ditët në vijim, duke i hapur rrugë implementimit dhe përshtatjes së saj në portin e Durrësit. Tani duket se edhe stresi që përjetojnë udhëtarët në portin e Barit si pasojë fluksit të lartë kryesisht gjatë stinës së verës, duket se do të marrë fund. Pasi pala italiane ka bërë medije se brenda muajit qershor me aplikimin e projektit Gaia, pritet dyfishimi i kapacitetit të sporteleve të udhëtarëve që udhëtojnë nga Bari drejt Durrësit.